Mbetjet urbane të depozituara në qiell të hapur apo edhe djegja e tyre nuk janë faktorët e vetëm që përbëjnë rrezik për mjedisin dhe shëndetin e njerëzve të qytetit të Durrësit. Një tjetër rrezik, edhe më i madh, u kanoset banorëve, rrezik ky që vjen pikërisht nga kafshët e shumta shtëpiake dhe bagëtitë që kullosin dhe ushqehen pikërisht me mbetjet që hidhen këtu. Pamjet që shihni në ekran i përkasin vendit në Porto Romano, ku hidhen dhe depozitohen mbetjet urbane të Durrësit dhe gjithë zonës për rreth ti. Ky vend depozitimi nuk është më larg se 4 kilometra në veri të qytetit të Durrësit dhe përfshin një sipërfaqe prej afro 80.000 metra katror. Në të gjithë këtë hapësirë gjen mbeturina të shumta urbane, inerte, mbetje të rrezikshme, kafshë të ngordhura e të tjerë. Këtu depozitohen mbetjet e vetë bashkisë së Durrësit, por edhe të bashkisë së Shijakut dhe të zonës së Kavajës. Fakti se Porto Romano është kthyer tashmë në zonë të banuar ka bërë që rreziku i këtij vendi të depozitimit të mbetjeve të jetë shumë i madh. Planet për mbylljen e saj dhe identifikimin e një vendi tjetër alternativ nuk kanë munguar, por ato kurrë nuk janë konkretizuar. Veçanërisht tani gjatë muajve të verës, shqetësimi që i vjen qytetit nga mbetjet urbane në këtë vend është i madh. Këto shqetësime janë bërë shpesh objekti kronikave të televizionit Adrianet, por në çdo rast ndërhyrja e institucioneve përgjegjëse ka munguar. Por teksa shumë kush përqendrohet tek grumbujt e plerave, era e rënd apo edhe tek tymi që del nga djegja e tyre, një element tjetër kalon disi parën në sy. Janë pikërisht këto kafshë shtëpiake dhe bagëti të llojeve të ndryshme, të cilat kthehen në burim sëmundjesh vetëm nga ushqyerja e tyre në këtë vend me mbetje nga më të ndryshme. Një pjesë e mirë e tyre edhe të rrezikshme. Banorët e zonës këtu në Porto Romano prej këtyre kafshëve marrin ushqimin dhe nën produktet e tij, marrin edhe mishin dhe nuk përjashtohen rastet kur këto produkte udhëtojnë edhe drejt tregjeve të qytetit. Mbyllja dhe largimi i vendit të depozitimit të mbetjeve nga Porto Romano mund të jetë një ndërmarrje e vështirë për tu realizuar. Por parandalimi i rrezikut që banorëve u vjen nga këto kafshë është më së mundur. Mjafton t'i shohësh papastërtitë që këto kafshë konsumojnë për të kuptuar se alarmi nga rreziku që ato paraqesin duhet të jetë i madh.